Ish lojtari kombëtares shqiptare Andi Lila ka bërë gestin emocionues për miqtet e Ukrainas në këto ditë të vështira për ta. Ai ka ftuar dy nga miqtë e tij lojtar në shtëpinë e tij duke treguar se ky ishte maksimumi që ai vet personalisht mund të bënte për t'i ndihmuar. Në këtë situatë jashtëzakonshme lufte që po kalon Ukraina dhe bota, është momenti të tregojmë solidaritet dhe humanizëm. Personalisht bisedova me dy miqtë dhe vëllezrit e mi nga Ukraina. I ftova në Shqipëri bashkë me familjet e tyre. Kaq mund të bëj për këtë moment. Vetëm solidariteti njerëzor mund të fitojë një luftë dhe një sfidë.